Pra sa të mlidhet kuvendi, sa të gjenden gjone përbashkët forcat tona politike, sa të bashkëpunoi prokurori jon me prokurorin belg, e di ku kanë shkuar ata? Më thënë vetëm para 5 vitesh mos gaboj, kemi patur në Vlorë një seri ngjarjesh, të cilat kulmon me një numër të madh personash të zhdukur. Si u zhdukën ata persona? Ne kam nxjerrë me video atyre. E rrëmbyen mes qytetit dhe sugjet më s'ka skufon. Dhe atëherë erdhi televizioni publik belg dhe i kam dhënë intervistë, në qofse autoritetet belge nuk vin të bashkëpunoj me autoritetet shqiptare, sepse ngjarjet e Vlorës ndodhin nga dy grupe që vepronin anvers, nuk nga Vlora kishin origjinën. Pra këtu thie ne po mblidhim kufomat. Dhe është sot besohesha e në tup dhe ma përmendën kur shkova dhe në Bruksel, sepse i kishin marrë dhe kishin futur ndosje. Ata kishin marrë, ora oficeri policor i policisë federale belge kishte marrë deklaratat e politikanëve tanë në emisionet prime time dhe unë i kam parë atje dhe u çuditam, i thoshën dhe me këto i marr, ai kishte marrë deklaratat e politikanëve tanë, e kishte përkthyer dhe ma vurën në dispozicion. Të kujt politikanë? Kush kishte folur për Toyota Yaris? Që nga presidenti, kryeministri, ish kryeministri, ish presidenti, ministra dhe më radh. Pra, ata i kishin marr sepse ata i vlerësojnë shumë dhe ata sigurisht kur flasin me ata nuk e dinë që ne në Ballkan për vetëm për një interes të momentit mund të ngrem një akuzë e cila nuk ka kthim mbrapa. Por nuk mundet një politikan të flasë për një çështje që, më falni, pra të flasë për një çështje që është në hetim.